Kandidati PS-s sa fejgjici takimin elektoral për mandatin e dytë në krye të bashkisë e zhvilloi me banorët në lagjet 1 dhe 2 të qytetit. Lagja 1, 2, 3, 7 dhe bëhet me standarde madje dhe veshje me kapot. Dhe tani, këto acarohen pse ky zotëria thot merri vesim. Marveshje bëjmë me çdo këmbë që sjell fonde në bashki e Kuksit. Kushdo qoftë për të mirën e qytetarëve Kuksit. Ne jemi këtu për të punuar, se s'kemi ardhë kot, për të hapë e për të mbyllë derën e bashkisë. Çfarë më duhen mua qeset e bashkisë, nëse nuk bëjmë këto vepra? Zhvillimore për qytetarët Kuksian dhe për njësinë administrative. 80% e fondit tashmë, mbas dy projekteve, qoftë këtyre qytetit dhe lagjët, 80% e fondit do kalojnë në njësi administrative. Edhe ati kemi njërës. Për ta dërguar zhvillimin në asfalt, me infrastrukturë, çdo qendër njësi administrative. Dhe dy projekte të rëndësishme, zhvillimore, që do fillojnë sa po të mbyllim zgjedhjet, prokurimi, sepse ka kaluar këshill tashmë. Është rruga e Brekis dhe rruga e Surrit. Flasish dhe thuash, një qytet nuk është bërë asgjë. Kjo është gënjesh pa pikë turbi. Flasish se bërë asgjë, 4-5-6 është një makjash. Kërë në 4-5-6 ka një 4 milion dolarë. Apo në gjimnazin Avzinela, një shkollë me gjitha standardet tashmë, 1.3 milion dolarë. Me të gjitha standardet, si një shkollë europiane. Edhe thuash pa pikë turbi, që është një makjash të shkolla dhe janë vjedh paratë. Se e besoj si vetëm. Kjo është një gënjeshtër e bisht. Kjo do të thotë që ti nuk e njeh realitetin. Ndërkohë, prefekti i Qarkut, Ali Allaçi dhe deputetja Gerta Duraku kërkuan që me 14 maj të votohet Safi Gjici për vijimin e projekteve të nisura.